Në teatrin Petro Marko në Vlorë do të vihet në skenë komedia Senatori Fox nga italianin Luigi Lunari. Senatori Fox është një satir që vën në duke ngjashmëritë e politikanëve të sotëm europian me ata shqiptar. Historia e senatorit Fox është histori që na përket nga afër të gjithëve. Kjo komedi ngjitet në skenë 26 prill, ndërsa protagonistët ftojnë spektatorin vlonjat të bëhet pjesë e shfaqjes. Fasadat jo gjithmonë shkëlqejnë. Brenda këtyre fasadave ka një lloj kalbësire, sidomos në lëmin e politikës, dhe ne këtë jemi përpjekur ta sjellim nëpërmjet elementeve skenografi. Me regji të Roland Mingës, skenografi të Drini Sheut dhe formulues muzikor Artur Dhamo, Senatori Fox do të flasë shqip me gjuhën e aktorëve Astrid Mamaj, Artan Islami, Matilda Avduli, Jorgaj Qtushe, Lavdimir Abdilaj dhe aktore së re Bruna Belaj.